protesta vazhdon akoma, pavarësisht show-t që bën kryeministri. Kam kuptim të vazhdohet protesta për sa kohë teatri i vjetër nuk do të rindërtohet më aty. Do rindërtohet, aty do rindërtohet. Akoma dishoni ju këtë? Teatri do rindërtohet aty. Këta sot bën fushat. Me qeveria i ka thënë që unë 2022-shin do filloj punimet, e bën, po s'ka ku është vendimi i gjykatës kushtetuese mës. Nuk e kalojnë dot atë. Dhe Rama, si gjithmonë që Erionin e përdorë si do qefi, e tha sot, unë time në bonë dhe teatrin e prisha tani kërkojnë nga ky. Që punë ka kryetari bashkis me teatrin kombëtar? Nuk është teatri bashkiak, është kombëtar. Gjykata kushtetuese ka thënë, stop, prona t'i kthehet të Zotit. Do më thënë, ministrisë. Dhe prona kishtë edhe dy godinë alarë që nuk ishtë ndërtim paleje. Të erë dhe Adriana. Pra, dhe ne sot prapë quam sot Adriana. Do më thënë, se Adriana është edhe, jo vetëm aktiviste, po është edhe nga avokatet, ose ne kemi shumë njerës të ligjit që në ndimojnë për këto gjëra, pa Adriana është kryesore, quam prapë një kalëzim tjetër në gjykatë kushtetuese. O, gjykatë kushtetuese nuk po njohin vendimin tuaj këta. A kuptate qa estrade është këvëndë?